Stambollit. Do të gjumë se po e shoh që po më mbyllin sytë. Një thonë pushova i çik, pushova një gjysmë ore. Ikim, ikim shtrimi. Unë për herë të parë nga 3 ditë që kam ardhur dje kam fjetur tamam. Jo tamam, se prap pas shumë pasi u fikën dritat fjeta, po çik më shumë se herët e tjera. Një natë kam ndenjtur tek pull aty. Te cepi. Ndërsa u zbardh. Se mbaj mend se kush m'u bashkua pastaj nga fundi, ha? E kam zbardh tu u marrë me cena një natë. Që të zgjonte, çfarë të bënte? Jo, sa ishte mbledhur, s'u s'fjeta në asnjë moment. Po çfarë bënte? Thjesht vinte te dhoma çdo çerek ore. Po mirë. Kujdes po, frika s'pak. S'ka qenë ajo parullë. Sot kjo dita tregoi që të gjithë janë të cënueshëm. Të gjithë, s'ka asnjë të fortë. Të gjithë. Në vërtet është. A ta tregoi dhe ty kjo dita këtë gjë? Of course, of course, of course, of course. Që dje filloi në fakt. Sot ju vu vula. Sidomos me këto lëvizje që kemi bërë tani, kemi vërtetuar shumë për ne të dy vëlla. A e ndjen që Ermiri ka kalu timonit dytë mes tina? Patjetër. Timoni i parë. Patjetër. Patjetër. A shumë më duket bërë. E di ku e vura re unë atë punë? Atë ditë që fjeti Stini, a dje fjeti? Po. Armiri s'kishte ç'bënte. S'kishte ç'bënte. Po, Kish, patjetër që ka ç'bën, po që nuk ishte aq aktiv. Jo, shumë njëri tjetrit. E. Mbaj njëri tjetrin, po. Bravo ju qoftë në njëra. Dhe jam shumë kurioz kush do i fusi spicat. Midis Lornës edhe Sabinës. Dikush do futet që të fusi spicat. Lornës dhe Sabinës. Një nga të dyja. Atyre të dyve. Po. Po pse mendon se do ja futin spicat ato të dyja? Sepse do tentojnë të blihen nga Miri. Do e hanë, se s'kan çfarë bëjnë, se e shohin që ti je i katërti në aleancë, s'të ndihmon fare. Ti je personi që sulmohesh, pa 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 pa. Në çdo nominim, pa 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 pa, se është më i dobti nga aleanca që s'na duhet të jetë në shtëpi. Po po. Edhe më mirë luajnë xholin. I kam, jam e mbrojtur nga ju? Po, okej, në rregull e bëj këtë gjë. Atëherë, nesër duhet të, do të thënë, që tash i fillojmë mendojmë ndonjë gjë. Për Shiko, ajo është një gjë graduale, nesër është prime. Ne Jo, s'është e thënë ta bëjmë nesër, jo, po them që tash i ta Jo, kemi në mendje që do ta Pra, bëjmë. mendja është që të gjithë nga pak duhet fillojnë ta injorojnë fare Mirin, nuk ka pse, se s'ka më gjë. Mos japin vëmendje për asnjë gjë. Unë i thash tash, kur të dalim jashtë ne.